Ndonë se nuk është kusht për të marrë datë, ligji për prokurim po lidhe gjithnjë e më shumë me hapjen e negociatave. Këtë gjë sot e përmendi edhe ambasadori i BE-s në Shkup Samuel Zhbogar, para briefingu që pati me gazetar. Miratimi i ligjit për prokurim do të dëshmonte para disa shteteve anëtare për kushtimin e vendit për sundimin e ligjit, para se këshilli të marrë vendim për hapjen e negociatave, tha euroambasadori. Indeed, Commission didn't put the public prosecutor law. Komisioni nuk e ka vendosur ligjin për prokurim si kusht, por është diçka që duhet bërë për disa arsye. Parsore për qytetarët që të besojnë në drejtësi, se nuk ka mos ndëshkim dhe se s'do të ketë përgjegjësi për krimet. Është i rëndësishëm për disa shtete anëtare si demonstrimi i angazhimit për sundimin e ligjit dhe e fundit është se ne duam të shohim ndryshim në mënyrën e të menduarit, nga ajo çka është minimumi që duhet të bëjmë që t'i hapim negociatat, tek ajo se si ne t'i përdorim negociatat në maksimum për të ndryshuar vendin ton që të rinë të ndalojnë se ikuri. E edhe për kundër kësaj thirrje të euroambasadorit, VMRO DPM-ja vazhdon të këmbëngul se duhet të pranohen propozimet e saj për projekt ligjin për prokurorin. Më shumë se kaq nuk mund të pajtohemi me ambasadorin Zhbogar për këtë temë. Gjithsesi që sa më shpejt që është e mundur, ligji duhet të miratohet dhe patjetër që në drejtim të asaj që e komentoi edhe ambasadori, na duhet ligj cilësor që përfundimisht do të mundësoj luftë kundër krimit, korrupsionit dhe drejtësisë selektive. Ligj të tillë mund të kemi vetëm nëse pranohen vërejtjet dhe propozimet e VMRO DPM-s. Në fakt, ambasadori Zhbogar nuk thot se ligji nuk është cilësor. Madje, gjatë briefingut të sotëm me gazetar, a i tha se ligji është i pranueshëm, ndonë se shtoj se mund të ishte bërë edhe më mirë. Nga ana tjetër, kryeministri teknik Oliver Spasovski vazhdon të jetë optimist se ligji do të miratohet para shpërbërjes së kuvendit. Zoshto, zato shto deneska e mnogu vazhno da pokajme minimum nacionale... Pse? Sepse sot është shumë e rëndësishme që të tregojmë konsensus minimal nacional, e kjo do me thëmë përgjithsi minimale para qytetarve, sepse jemi në faz të realizimit interesave nacionale, antarësimi në NATO dhe fillimi negociatave me bashkimin Europian. Do të ishte pa përgjeshme para qytetarve që të gjenden arsyetime që lidhen me interesa personale, partijake dhe biznesore. Kuvendi parashihet të shpërbëhet më 12 shkurt. Kryeparlamentari Tala Xhaferi sot konfirmoi se tashmë ka marrë propozim për shpërbërje.